Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ja, përse duhet të pini një lugë uthull molle para se të flini gjumë? Kur të zgjoheni në mëngjes, do t'ju zhduken dhimbjet e barkut dhe të luksit, por edhe era e keqe e gojës, niveli lart i sheqerit në gjak do të ulet, por kohë pas kohe edhe shtresat e dhjamit ulen. Cilësia e mirë e uthullës së mollës mund të njohë? Duhet të jetë e njohur, mirë po ekzistojnë edhe ato të cilat nuk janë ashtu, aq të njohura. Ja 10 cilësitë e mira të uthullës së mollës e cila mund të përdoret nëse pini një lugë të vogël para gjumit dhe jemi të sigur që shpejt do t'ju kalojë në shpreji. Nëse ndjeni uri për para gjumit, duke u bazuar në shumë studime, obeziteti është i lidhur ngushtë me gjumin. Sa më shumë pesh të ketë një njëri, aq më shumë probleme me gjumin do të ketë. Uthulla e mollës ka aftësi të luftoj grumbullimin e dhjamit dhe të reduktoj oreksin. Uthulla gjithashtu përmban pektin që relakson trurin, kështu që kur ndjeni të uritur para se të flini, hiqeni duart nga çokoladat dhe përzjeni ndërkohë një lugë gjelle uthull molle me një gotë me ujë dhe pijeni atë përpara se të shtrijeni. Trajton dhimbjet e fytit. Bakteret përgjegjës për dhimbjen e fytit nuk mbijetojnë dot në një ambient ku ka uthull molle. Kështu merrni një lugë çaj uthull molle dhe kalojeni një orë para se të shkoni në shtratë dhe pijeni atë. Lemza do të zhduket. Uthulla e mollës stimulon nervat përgjegjëse për lemzën dhe shijimi uthullës do të bëjë që nervat të harojnë lemzën. Një lugë çaj me uthull molle i tretur në një filxhan ujë mjafton për të ndalur atë. Çliron hundët e zëna. Uthulla e mollës është e pasur me magnez, kalium dhe vitamin B1, B2, A dhe E. Pastron mukozën dhe sinuset. Përzini një lugë çaj uthull molle në një gotë ujë dhe pijeni para se të shkoni në shtratë. Rregullon acidin në stomak. Transmeton shikopik njuz. Uthulla e mollës ka aftësin të rregulloj nivelit të acidit në stomakun tuaj. Thjesht përzjeni një lugë gjelle uthull në një gotë me ujë dhe pijeni atë para se të shtriheni. Eliminon frymarrjen e keqe. Bakteri në gojën tuaj është për këtë shkak. Siç thamë më parë, uthulla e mollës mund ta vrasë këtë bakter duke ju lënë gojën tuaj të freskët dhe me një aromë të mirë. Ju duhet të merrni thjesht një lugë çaj uthull molle përpara se të shkoni në shtratë. Redukton dhimbjet e stomakut. Uthulla e mollës ndihmon që ju të harroni pajumsinë gjatë natës, e cila shkaktohet nga dhimbjet e stomakut. Ju nuk do të keni më probleme me gazrat në stomak dhe shtrëngimet. Përzini një lugë çaj uthull molle në një filxhan çaj me ujë të ngrohtë dhe pijeni atë përpara se të shkoni të flini. Ndalon keqtretjen. Pajumësia është e lidhur ngushtë me digestionin apo tretjen. Uthulla e mollës ju ndihmon në problemet me fryrjen dhe përzierjen. Kështu përzieni një lugë çaj me uthull molle edhe me mjalt në një gotë me ujë të ngrohtë përpara se të flini dhe pijeni. Redukton dhimbjet e gjurit. Mungesa e kaliumit konsiderohet si një nga shkaktarët kryesor të dhimbjes së gjurit. Për fat të mirë, uthulla e mollës është e pasur me kalium, që ka aftësi të reduktoj dhimbjen edhe të rregulloj balancën në qëndrimin e trupit. Ul nivellet e sheqerit në gjak. Nivellet e larta të sheqerit në gjak janë një ndër problemet më të larta që njerëzit të cilët vuajnë nga pagjumësia kanë. Uthulla e mollës mund të përmirësoj ndjeshëm insulinën në gjak, duke reduktuar edhe sheqerin. Ju duhet të merrni rregullisht 2 lugë çaj uthull molle për këtë problem çdo natë përpara gjumit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.